Pas njëre së firit, ku 8-vjeçari Mateo Vasiu vra nga fqinjë një titri i 8-vjeçari Klodian Çelamani, ministri e shëndetësisë Ogerta Manastirliu, bëri me dije se për personat me probleme mendore do të ketë një vëmendje të shtuar. Në strategjinë tonë të kujdesit personor, ngritja e qendrave të mjekësisë familjare, ku për herë të parë në qendrat tona shëndetësore do të jenë dhe punonjës social dhe psikolog si pjesë e planit veprimit të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për evidentimin, por gjithashtu edhe për kujdesje në vazhdim për problematikat e shëndetit mendor në tërsi, është një nga objektivat e këtij plani dhe implementimi i të cilit pra fillon duke u mbështetur edhe me buxhetin për vitin 2022. Në përfundim të mbledhjes së qeverisë, ministri i Drejtësisë Ulsi Manja dha edhe qëndrimin e tij për kërkesën e prokurorëve të SPAK për mandat të pakufizuar. Jemi në diskutime të karakterit teknik lidhur me kërkesën e tyre, sepse ky përcaktim në dijenin tim është i fiksuar në kushtetut. Edhe kushtetuta është akti themeltar i shtetit dhe nëse ne do të duhet që të ulemi dhe të negociojmë apo të bisedojmë me prokurorët e SPAK-ut lidhur me heqjen e këtij kufizimi ligjor, patjetër që do kërkohet ndërhyrje në kushtetut. Kërkesa e tyre në vlerësimin tim është legjitime për sa kohë edhe gjyqtarët e SPAK-ut apo gjyqtarët e tjerë të sistemit gjyqësor nuk kanë kufizim mandati. Por kjo është një çështje që pret edhe ne jemi të hapur për ta diskutuar. Ndër vendimet e marra në mbledhjen e qeverisë ishte marrëveshja me Shqipërisë dhe Irlandës për ekstradimin e personave të dënuar për vepra të ndryshme penale. Po aq u miratuan edhe dy planet e veprimit për përfshirjen dhe mosdiskriminimin e komunitetit rom egjiptian dhe LGBTIQ+ në shërbimet publike.